ku je mor Don Kafsha, ku je? Ka drejt me më thonë Don Kafsha, Don Vito Corleone. Ka pas majt radh me lujt tavël me mu. Në shti, majmë në radh me i paj që këtorit. Mora, më donë, njëre e Tironës klasik njëre. E, qëre thotina më ja, që marxizm, leninizm e thotina, në shëqyrish duke më tona, i në Tironë, jo, sa jo. Den, baba den, po të thomi. Jo, më donë, Kafsha, jo, po, a këj më knoq mua, a këj më knoq. Qëfar ka për qeshu? Ja, me që... Qisha me të knojsh ty në mërja, se mos më erdi me qesh, këtë. Qyri ki gjithë këtë gjiraf me vete mërja, qyri bëkshur. Kjo nuk është gjiraf, po si pas burimeve të mija të informacionit, që janë shumë të sigur, ta, është kontrabas. Po, është një vegël shumë e bugur, po është e rënd, është pak e rënd. Falë, pa pëse se ullë tja ato të lëdhe? Po, bra, pëse se ullë nge. Po si a bëti kësaj në është i qiri bëkur kjo? Unë kësaj, pas i kthehem nga puna, do më thënë nga stadiumi, pa? Unë e kaloj kone lirë me këto vegël. Ua, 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 e në kur të lodhet krau, qiri bëti me këtë? E kaloj nga krau tjetër. Au! Pa me të lodhë në kërë krau qitër e bë mirë, qërë e bë? E ba atëherë më duhet të themë sepse në filozofinë time si president eksiston filozofia e pushimit. Kur lodhëm, pushoj. Në mes pushimit. Ma thuje një jërë të mu katë në shtese se kurse mura veshën. Pra, kur lodhët një riu duhet pushoj. Bën një pushim të vogën në mes pushimit ma. Pra atyre, për qërëm këtë thirtitate mund kotë punës pushimit, ta murin vesh? Po kotë mërë, kotë mërë, ma donë kotë mërë për Galata, jena Tironë sa Siena. Thash po të mësoj këtë vegnëm. Valaj. Ky është kontrabasi. Këto janë telet. She. Kaqë. Ua. Aha, pa mirë me qërë të thomi unë ty në shti, për qërë, për që ti në Tironë sa, në i në Tironë sa, po thët i në Tironë sa, i në, po thët i si në, si në, vëllaj, kon fillu të dalë ka po gradejci në shtima, jo. Jo, me thënë të drejten, jo, jo, po unë them që jemi Tironë sa, dem ba ba dem, dhe ti, Ramadan Kafsha, në cilësine një Tironë si të denjë, në këto Tironë, më rezulton se Kafsha Gjin dhe Topa Gjin, ka qenë vazhdimisht të tabani i kulturës qytetare tiranëse. Valaj, kur kanë qenë Kafsha Gjitë Tironë, sa ju keni qenë Dibronë, pa me që thot Ina hajtë ma. O tate, ta boj pytion të në nështi. Po, po. A është bukur me qenë president? Më mirë nuk bëhet. Ja. Po, po. Pas jo më mirë me qenë president apo Tironës. Tani, se je paradite president dhe mbas dite Tironës, nuk është keq. Pe, vetëm unë një lejzet e 4 orë Tironës, më rjau, qiri, po, e një pyti qitër, komun. Po, po, se, pyr. Disi thot lënë faqërja jo, sa më nëllë të njitesh, aq më i vogël borë si puna yllit, më qilë, mërë vesh. E një pyti, po, pas peckja. Po, po. Qiri ke boti për Tironësit. Unë për Tironësit? Pa. Unë Tironësit i kam lënë në duart e Sigurta, në duart e Berishës. Pa. Të ja banxive, edhe me strehimin e këtyre, meret vete dirama. Pa na kanë rojt më javë, ne kanë mu gjithë pronat më javë. Juve? Pa te? Ja, unë i kam morë gjithë pronat, gjitha pa përështim. Si ka mundësi që si kini marë ju? Shiko, për mua të ti merëni, po ti asë nuk vjen të takosh më Ramadan. Pa ku takosh ti më tate, qire thutina më javë, ti e bose kalaja krujës më javë, kom që e kishë rrëthu torqit, më alë me taku ty duhet me murë torq me vete më burë. Po jo më Ramadan, jo. Në fakt të polodhemi shumë punë, nga palati brigadeve, stadium, stadium, palat brigadash, palat brigadash, stadium, është punë e lotshme. Ske faj. Po, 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 u lodhëm duke ndenjur. E në nejin. E në nejin ato lodhë valaj, shpi, zyra pronave, shpi. Kena fillu, hajmi qa buk direkte kë zyra registrimi pronave, po flim kom. Ka shme jau. Mirë, po të pak të në paske një pun. Ramadan Kafsha, për mendimin tim, ti duhet të lësh letra të këvëndi i vjetër, e diri? I kena lonë me jau, ko marë me gjithë selvijen kë berberhona, i mi letra kom si e lëtynë. I mi letra? I mi letra, valaj. Valaj, s'ka morë gjo.
Pa mos i ka mura i berberi më ja, ka kafshia të briskun që rrua to, ja bëndjit më ja. Do me thënë, ky vëndu dekonspirua. Atere, shkojmë ta i vëndi më i sigurt. E në aty ke në arë më ja. A ke thonë t'i udhin t'i ronë si t'letrat, ke makina aty ke makina me udh letrat si këtë vëtim. Erda unë aty në sa do fuqa letrën, një t'më kap gjomi gishten. Qiri t'bëjën? Qfarë t'them unë tani, bëjt shmos për t'kontaktuar. More, Ramadam, po ti nuk vjen as në stadium, more? Ko të vërë stadion më bleva bilet për këtë tribuna, së më lanë më jau. Aty e kishin zonë gjitha të bodyguardet e tuje në tina. Unë dërri ke i zetë që këtë tifozat e partizonit në lërat në tina. Ika ke pesë që a ne i futa i birë me qofte e pashë më radio neshin. Qire të bëjt? Atere, do t'a ke shumë më të thjesht, unë do t'jap numër në telefonit. Ja, ja, më kanë thonë muna i erë që ti duhet bëshi qikë më popullor si puna zogut. Mora vesh? Kush është ky zogu? Sto ky o kjo, Zogefina të pali. Më kanë thonë që Zogefina jo pali ka blen neshen me Vlorën, me Dinamon, qunave Tironës, më sudin mo për para, për thomi, o shë vërtit? Ba si herë! Ba si herë! Unë ka që po të thomi, muri vlaznia neshen, nos në dilë më para Bamira, se nga Bamirë duhet me të thirë Bomirë, mure vesh, Bomirë. Do bëj mirë, shumë mirë që të mere me vesh më mirë. Por, unë të thashtë një herë, po deshe, merë numre telefonit që e kontaktet. Që do numre telefonit, ma nga ka dhoni 25 e i kom rasva ka hapë, unë po t'japë ty në nështi, po t'japë i polom ty në, që të ronë si ti t'i lemërosh me plom poste, mere t'a gëzdosh se mirë t'o t'lymë faqor, ja sa më nolt njitesh, aq më pak dukesh, lene. Mere me atat në lemërosh në shtë. Me këte do t'lemëroj, atëhere unë cilësin e presidentit e deklaroj të mbyllur këtë takim. Miru pafshim.